Po, e bukur Jasmina. Jasmina, cilat i bërë edhe një super takim, le të themi, që ishte me helikopter. Po. Por thashetheme qarkullojnë që nuk ishte dhuratë nga ana jote, por nga shoqja e Jasminës, një gjë e tillë. Këto janë thjesht thashetheme, nuk e di hedh Jo, që të më bëj pjesa se po, tani që të binte produksioni dakord për pjesën e helikopterit duhet plotësoheshin ca kritere. Edhe që u plotësuan këta kritere, të që helikopteri duhet ngrihej në ajër dhe mos të rrëzohej. Që mos të rrëzohej, sepse e kishin e kërkuar shumë konkurrentë përpara me pjesën e helikopterit dhe unë e bëra të mundur sepse plotësova ato kriteret që ma bëri të mundur Jasmina, domethënë. Ose shoqja e Jasminës, apo di unë si mund ta quajmë, po te unë, nga ballkoni im u duk sikur e bëri Jasmina. Fillimisht, jo, luftë e drejtë jo. Sepse unë pashë që me Jasminën nuk është se kishim ndonjë gjë shumë shumë të bashkët, ndonjë gjë që ja vlente që unë vazhdoja luftën. Pastaj edhe Jasmina ishte shumë e dashuruar mas Andit edhe.